faleminderit. Krisa e showbizit do pyes te ku ha, ku pi, ku jeton, si a bën me këtë zërin, ku e ke bler, sa e ke bler. Jo, të lutem, a e përgjigjen te kënga e dytë. Faleminderit shumë, duhet ta dish ku jeton, si jeton, janë detaje që duhet të vlejnë për stacionin Roz, apo? Patjetër. A është më tepër një muzikë e cila gjithmonë mbetet dashuri shpirti. Jam kurios, çfarë muzike preferon ti Krisa? Të them të drejtë, unë dëgjoj të gjitha zhanrat. Po pak më shumë ose pak më pak? Pak më pak le të themi tek popullore, të folklorike, kurse më shumë moderne, R&B, po edhe rock and roll. Ka një listë këngëtarësh që ti nuk do të ftoje kur në program, me që je sot black, a ka një black list e Krisa? Të thetë në drejtën, stacioni Roz është i hapur për të gjitha. Kështu që nuk ka. Kemi. Nuk ka. Ja. Si jeni ju me këto black lista? Diskutohet gjithmonë më shumë në redaksi që ka black list, ka lista të zeza. Atë Ermal Peçi nuk e ftoi thotë Balbona Hilli. Exact. Po. E njoftoi vet. Ose ju e keni ndjer këtë klimën e listave të emrave se gjithmonë personazhet ty ne vin në ekranet në tërsi shqiptare Ermal. Ne problematik nuk e kemi ndjer në raport me programin e ri, por sigurisht është fenomen që ndodh shpesh, ndoshta edhe për shkak të mos korrektesës, por ndoshta edhe për shkak të asaj çka shkaktohet her pas here kur ata ftohen ose edhe jashtë mesazhet që dërgojnë. Deri tani ne jemi mirë. Vjojmë dhe mendojmë që në këtë nisje keni nga fillimi, këta flasin. Eksakt, po. Nga fillimi programit të mëngjesit. Dytë programe, e kupton? Prit, imagjino çdo thon pas 2 javësh, 3 javësh. Flasin për mëngjesin gjithmonë, gjithmonë për mëngjesin. Pas 3 javësh çfarë thoni ju e dashur? Ju jeni shumë rehat, ë, sepse jeni në dark, në mesditë. Gjithashtu mesdit, gjithashtu. Dorën e 6 të mëngjesit. Si do të bëje kur mëngjesin e bonus? Unë para këtij formati që jam angazhuar aktualisht në Radio Televizionin Shqiptar, bëja një emision mëngjesi. Zgjohesha çdo ditë në orën 6, jo në orën 3:30. Dhe nuk dua të dekurajoj, por është një gjë me të cilën nuk mësohesh kurrë. Faleminderit. Ai zimi mëngjesit është. Domethënë, kupton çfarë kolege motivuese është? Po të palajmëron që jeta jote si nuk e di. Nesër që duhet zgjohem prapë në orën 3. Jo, e tmerrsh. Ti nuk e di si po vazhdon të torturosh akoma. Jo, më vjen keq, u po e mbaj me shumë dashuri, diela është e jona. Patjetër, patjetër. Ti keni ardhur të gjithë me urdhër nga lartu, se do vini se do të doni të pini dëgjum. Keni ardhur me urdhër, por si çka ky Ermali këtu? Jo, unë jam i vërtet, mua prandaj më duan. Unë jam tipik jetë shqiptare. Si pare Ermalin ti. Si është jeta shqiptare? Jeta shqiptare është high class. Është, madje do të të thoja që bëri një deklaratë shumë të fuqishme, të guximshme, por më ndatë punën e klikimeve, e lajkeve, nuk e di si ishte, po të shpall konkurrencë bashkë me kolegun tim. Faleminderit shumë, edhe mua më pëlqen, po jeta shqiptare si është në lëkurën tënde tani? Do të thënë ju keni hyrë nga dita në ditë, jeni çdo ditë maraton me ngjarje, aktualitet. Edhe për ty sfit besoj, ka qenë gjithmonë në backstage, ke ndjekur redaksi të ndryshme. Jo gjithmonë në periudha të caktuara kohore, madje në angazhimet e mia të hershme në televizion e kam provuar edhe ekranin, po flas me këtë sipërmarrje si të goxha impenjative, është goxha impenjative me shumë përgjegjësi të veshë, sepse ideja është që ne jemi televizioni publik shqiptar dhe duhet të jemi gjithmonë në funksion të informacionit, të saktësisë, të vërtetësisë që asaj ne sjellim nëpërmjet tematikave të përditshmërisë, nëpërmjet personazheve, por unë përpiqem të qëndroj brenda kësaj veshje, të sjella me shumë profesionalizëm, gjithmonë interes të publikut, të tërheqin vëmendje edhe patjetër të jemi të pëlqyeshëm, por vërtetësia është ajo që na edhe etika profesionale. A je ti Krisa e përkëdelur apo jo, do ma thuash, ti je lumtur që je vetme në një sken, në një studio televizive, apo do doje një shoqe, apo një kolegë, sa e lumtur ose jo, je ti që ndanë studion vetëm? Sa beson ti të energjia mes kolegëve? Pra, e ka qef kjo Andri Gjaun apo bën sikur apo bona se ka qef fare Ermal Qori dhe bën sikur? Mund të na investigosh në prapa skena. Ja, ta marrë vesh nga Krisa. Unë kam parë që mes çifteve që janë në programet njëri. Ke pa një dashuri fake. Kam kimi. Kimi? Sa do përpiqesh ti të prishësh punë ajo që duket duket. Ku e ke parë këtë? Ermal, dielli duket që në mëngjes Ermal. Dielli duket në mëngjes Shqipëri. Ku e ke parë këtë? Unë nuk e di. Ose ai ishin bashkë dje në kafe me Bonën dhe çfarë nuk tha për Ermal Qorrin. Po ai ishte para se fillon të programi. Nuk murohet të tani çfarë nuk numëroi për Ermal Qorrin. Pyetë çfarë ndodhi mas programit. Çfarë përgjegjësie ndjeve ti kur të thanë po, do ta bësh një program në ekranin publik shqiptar? I the familjarëve, njeriu të zemrës, shoqes më të mirë, më shiko këtë, më bëj atë. Çfarë meraku kishe ti në premierën tënde? Jam kurioz. Të them të drejtën, kur më erdhi përgjigjja po, u shokova dhe kam thënë do ta besoj kur të realizoj puntatën e parë. Edhe
të them thjesht kam vazhduar punën përgjatë ditëve, provat, më thënë pjesën e të gjenturit lajme të fundit, e shumë të gjërat të tjera. Pastaj kur nisi, isha krisa realizove dhe ke programin e showbizit tashmë. Bona, ti ke bërë disa programe në ekran, në radio. Në çfarë momenti jeti tani? Plas elementi mediatik. Unë moment... jam në momentin më të mirë të mundshëm. Unë zëvam në orën 3 gjysëm. Më gjësit më thasë si më vesh. A kam në fyqë se mori vesh një ri që kjo zëvam 3 gjysëm? Doja shtë atë diska. Bona zëvam në 3 gjysëm dhe më gjësit. Po e ka të në të dhe jam shumë nderuar që jam në Radio Televizionin Shqiptar me plot energji edhe ndihem shumë mirë. Që që faleminderit Shtëpia e Madhe e Radio Televizionit Shqiptar dhe faleminderit stafit, ekipit që na kanë pritur shumë mirë. Dhe jemi shumë e fatun Dermali, kolegu im, partneri. Po, ashtu se do me duat rëpite kjo, se... Serioziteti shkon deri në fund, ashtu se kur se e meriton dhe bona. Ja bërë sepse në fakt duhet të themi, që ajo zgjohet në 3 gjysëm. Kjo asnjëherë zot harrohet madje. Sepse do të zgjohet herët pak Elonën, sepse ju jeni shumë edhe tek ngjarjet e aktualitetit, tek ngjarjet që sapo kanë ndodhur në patkesi Shqipëria, pra don shumë ngjarje. Jo më larg se të njëjtë. Dhe ju më njëherë i trajtoni në program. Ndryshon skaleta, është ku presioni që ti ke vendosur të kesh Ermalin dhe pastaj thua Ermal, të lutem e anesës së sot është kjo ngjarje. Dhe a janë këto momente sikleti në punë? Janë momente shumë të bukura motivuese, të shtone dhe adrenalinën, nisa të thoja që jo më larg se të njëjtë, ne patëm një ndryshim tërësisht të skaletës. Kishim përcaktuar një temë shumë të rëndësishme me një panel të konsoliduar, gjithmonë nga fusha e kronikës, së zezë, gjasë e rozë, dhe ndodhi që ngjarja e pakëndshme që na preku gjithve, dhuna e ushtruar e nxënësin dhe mësueses, na detyroi që ne të përmbysnim gjithë skaletën dhe puna ka filluar në 7 të mbrëmjes të së mërkurës dhe patëm fatin që gazetare jonë Lucy Përgjegji shkoj në Lejsh dhe nasolli 2 ekskluzive. Një ekskluzive një dëshmi goxha të rënditëse të një prindi që kishte pasur 3 fëmijë atë shkollë dhe gjithashtu një video ekskluzive të mësueses e cila në këtë rast ishte dënuar, por në videon ekskluzive shihej teksa ajo duron të një nxënëse tjetër të klasës. Kështu që për të komplimentuar puna edhe redaksionistëve e gazetarëve të cilët na mbështesin, sepse kemi një ekip profesionistësh, sigurisht me mbështetjen e Radio Televizionit Shqiptar edhe të gazetarëve të këtij televizioni, kështu që është patjetër pa diskutim merit e tyre. Ermal, nga tereni, nga intervistat jashtë, personazhet, futesh në studio, zgjohesh herët, lexon gazetat, ka impenjim me aktualitet. Për ty si është ky ndryshim i menjëhershëm? Patyshim që është një ndryshim rrënjësor. Tereni nga studio, ju njihni shumë mirë studion, tereni është një dashuri në vete, por është përgjegjësi në vete, ja gjithë kohës aktive dhe je prezent thjesht në gjitha vendet ku ka ngjarje të mëdha. Pastaj studio kërkon tjetër gjë, kërkon sigurisht më tepër finesë, më tepër kujdes, më tepër përgatitje, tjetër qëndrim, tjetër mesazh, çdo gjë ndryshon. Por për mua është një nisje e re që e kam marrë me shumë energji pozitive, me shumë dashamirësi edhe nga stafi po gjithçka që na rrethon, sigurisht edhe me kolegen fantastike që jemi në dyshe që kemi kimi dhe kjo është më e rëndësishmja. Mendoj që në këtë formë që jemi tani do t'japim maksimumin tim. Terreni ishte diçka e bukur, por deri në këtë fazë. Më pas ndoshta mund të rishihet si dritare e re, por kjo që ne sapo kemi nisur në Radio Televizionin Shqiptar, mendoj që është diçka që do të zgjasin shumë energji të fortë dhe me një kimi tepër maksimale, sepse duhet të tjetë. Të mendojmë me diçka tjetër që është mëngjes, orët e para të mëngjesit, jemi fokusuar më tepër të vimë një qasje të re për të rrëmbyer një buzëqeshje. Mëngjesi padyshim nuk do as gjëra të forta. Çfarë ka një ritual që bëni ju të mëngjesit se ju duhet na zgjoni ne parimisht, nëse dikush zgjedh të shohë një program mëngjesit, do të marrë një energji të mirë, një buzëqeshje, një batutë. Ku karikoheni? Çfarë bëni para një programi live mëngjesit në qasje të mëngjesit? Nuk është se ke shumë për të bërë. Ke vetëm një zgjedhje. Do të buzëqeshje të stisur. Jo, një buzëqeshje edhe të ndjeshme. Krevat termal të urrej që ti po ple. Një buzëqeshje edhe të ndjerë, ndoshta sepse ne e bëjmë me dashuri atë gjë dhe ajo reflektohet sigurisht. Ne kemi menduar ta nisim me pak ritëm, me pak muzikë. Që kjo të bëjë këtë energji pozitive. Patjetër të ketë. Do të kuptosh që është mëngjes, sigurisht që kërkon pak detaje. Në orë para të mëngjesit, patjetër janë lidhje direkte që ne kemi lidhje me katërnjësitë qendrore me kolegët tanë, lidhje direkte me Shkodrën, Kuksin, nuk është zhvilluar gjithë elementet e rjetit mediatik të RTS-s apo? Pa diskutim, po, do kemi gjithashtu edhe me kolegun ton
Një ermal tjetër, ermal vaga ku ne përshëndesim të omen dhe që lidhem në orën. Bëm tre ermala për brenda jetë, ka menduar që jemi të tmerrshëm si ermal po në një program e kaq veta e tmerrshme. Kemi lidhen direkte, duhet ta shëroj këtë pjesë, lidhen direkte në Tiranë ku ne në orët e para të mëngjesit të vëzhgojmë se kush janë ata të cilët zgjohen në orët e para të mëngjesit, punët që nisin, punëtorët e qytetit të Tiranës, por jo vetëm, edhe në të gjithë Shqipërinë. Ne jemi gati të gjithë të dëgjojmë Erina and the Band. Back home. Makes me